Mirëmbrëma miq, faleminderit që jeni duke na ndjekur. Si mund të bëhemi të dobishëm edhe si mund ta lejojmë Zotin të na përdorë në jetën tonë? Por ai kemi dhënë Zotit vendin që i takon. Pyetja kryesore që duhet të ngrihet brënda nesh është çfarë vendi zë Perëndia në jetën tonë? Dhe në fakt përgjigjja përcakton shumë gjëra. Nga zemra dhe eksperjenca e saj ndaj me ne sonte një grua lutse, Asvjona Kanani nga Shkodra, që kemi nderin ta kemi pjesë të këtij programi. Mirë se erdhe sërish Asvjona. Mirë se ju gjeta, në lash gëzim dhe privilegj të jem për sëri këtu edhe të ndaj nga fjala e Zotit. Dhe është në derë për ne. Faleminderit. Në derë të kemi një grua lutëse si ti. Asvjona, shpesher kujtojmë ato momentet që na është dukur si kur jemi largë Zotit edhe duhet afrohemi. E ndërmend më vjen vargu që afroni me guzim për para froni të hirit. Është shumë e bukur në fakt ky varg edhe shumë sfidues. Sepse në momentin që ne jemi larg prezencës së Zotit, ne është luftë. Je gjithë frikë, gjithë ankth për të shkuar në prezencën e Zotit, edhe për të hyrë përsëri në prezencën e Zotit. Por ja që duhet një vendim nga ne. Ne duhet të marrim vendim, vendimin e guximit, dhe unë mendoj që asnjë njeri nuk i mungon ky guxim. Ky vendim për të marr hapin, për të hyrë në prezencën e Zotit, për të restauruar marrëdhënien me Zotin, për të restauruar jetën, zemrën, ndjenjat, mendimet me Zotin. Shpeshherë duket se në jetën e një besimtari ka ulje dhe ngritje, ka zell. Që shkon ato fillimet e para kur ti je tërgëzime dhe je shumë i lumtur edhe shkon me dëshirë në prezencën e Zotit. Por vjen pastaj një rrethan që duket sikur ky zell dhe pasion zbehet. Është e vërtetë sepse në fillim ne bijem në dashuri me Perëndin, kur njohim Perëndin edhe fillojmë e të ndajmë fjalën e tij, të përjetojmë dashurinë e tij, zjarrin e tij dhe fillojmë flirtunat, fillojnë stuhit, fillon një ligu me përshpërit, fillojnë gënjeshtrat, fillojnë dobësitë e mishit të dalin në pa edhe na zbehet të gjithë ky zjarr edhe pasion për Zotin. Por këtu hyn guximi pastaj. Këtu hyn pastaj edhe ajo që unë e quaj disiplina për të ndenjur në prezencën e Zotit dhe për të ushqyer, për të mbajtur zjarrin e Zotit gjallë. Dhe si mbahet zjarri i Zotit gjallë? Duke ndenjur në prezencën e tij, duke ndenjur në fjalën e tij, duke medituar në fjalën e tij, ashtu si psalmisti David thot, që unë meditoj ditë e natë mbi fjalën tënde, o Zot. Edhe ne duhet të meditojmë ditë e natë për të mbajtur zjarrin që Zoti na zjarrin në zemrën tonë për Zotin, sepse gënjeshtra, fortuna do të na rrëzojnë, bota që na rrethojnë do të na rrëzojnë, punët, jeta do të na bëjnë që të shuhet dashuria dhe për të hyrë në prezencën e Zotit. Por ne duhet të vendosim të disiplinojmë veten për të ushqyer këtë zjarr. E çfarë mendon se sjell zbehja e marrëdhënisë me Zotin, Asvjona? Te 1 Pjetrit kapitulli 5 vargu 8 mua m'pëlqen shumë ky varg, është një varg paralajmërues. Thot, kini kujdes, rini zgjuar, sepse djalli sillet si një luan vrumbullues rreth jush për të glaburuar atë që është i dobët. Pra, kur zelli jon bie, kur zelli jon edhe ne largohemi nga prezenca e Perëndisë, ne i hapim derën të ligut, ne i hapim derën pushtetit e errësirës. Dhe Zoti na paralajmëron, sepse e di që kur ne ikim nga prezenca e tij, ne ikim nga mburoja e tij. Kështu që rënja e zellit do të na sjell probleme dhe prishje të marrëdhënies me Perëndin. Por gjithashtu, do të na largojë dhe nga mburoja e tij, gjë që i ligu më pastaj do të sjell dëmet në jetën tonë. Do të sjell fatkeqësi, do të sjell dhimbje, po i sjell në mënyrë të ëmbël, pa e ditur ne, pa e kuptuar, pak e nga pak. Sjell një mosfalje, sjell një krenari, sjell thashë theme, sjell më pas rebelim ndaj fjalës së Zotit dhe përtim që të hysh të lexosh fjalën e Zotit, përtesë për të shkuar në kishën, shërbesat e kishës, përtesë më pas pastaj për të lutur, për të kaluar me Zotin, të gjitha këto sjellin pastaj dëmtimin dhe rënimin shpirtëror tek ne si njerëz. Cili është vendi që duhet i japim Zotit, pra prioriteti në çdo fushë jetës sonë? Te Josueu kapitulli i parë vargu 8 thuhet: Birim, ky libër i ligjit mos u ndaft kur nga goja jote, por medito ditë e natë mbi të, që të ke, që të mund të ecësh dhe të përparosh, që të kesh mbarësi në çdo gjë.
dhe prioriteti që ne duhet i japim është ai i parë, ku ne duhet të rrimë, të meditojmë dhe të bëjmë fjalën e Zotit të na udhëheq në çdo lloj fushë, jo në disa lloj fusha, jo në disa aspekte të fushave të jetës tonë, por në çfarëdo lloj fushe të ndjenjave tona, të mendimeve tona, të aspektit fizik, a nuk e dini ju që jeni tempulli i Perëndis, ne duhet i vëmë parësorin, Zoti duhet i jetë i pari në jetën tonë. Po të shohim, për shembull, unë do të marrë, për momentin më vjen shembulli i mbretit Jozafat, te dy kronikasve na thuhet që populli u ngritën kundër Jozafatit, kundër Izraelit. Edhe Zoti më pas i jep një fjalë Jozafatit dhe i thot, mos ki frikë, kjo luftë nuk të përket ty, po më përket mua. Pra luftat i përkasin Zotit, por nëse i përkasin Zotit, ai duhet të jetë i pari në jetën tonë. Duhet që ta lëmë atë që të drejtojë jetën tonë. Dhe nëse ne nuk e lëmë në asnjë lloj fushe në shërbes, nëse ne nuk e lëmë Zotin të parin të na flasin në mëngjes, të marrim nga fjala e Zotit, të na drejtojë në shërbesën tonë, shërbesa nuk është e Zotit, por është e jona dhe ne e vëmë Zotin të dytin. Nëse ne i kërkojmë një dëshirë Zotit dhe më pas kam vënë me shumë gra që janë duke u marrë, ato u kanë mbetur hatri me Zotin, janë është prishur marrëdhënia me Zotin, për shkak sepse Zoti nuk u është përgjigjur lutjeve të tyre apo dëshirave, jo lutjeve, po dëshirave të tyre. Dhe ato kanë vënë dëshirat e tyre përpara marrëdhënies me Zotin, përpara një Zoti të dashur. Dhe ne duhet të kemi kujdes në këtë gjë. Ne duhet ta vëmë prioritet të parin dhe në martesën tonë, të parin dhe me fëmijët tanë, të parin edhe në jetën, në vendimet që ne marrim për jetën tonë, sepse aty përket betejë. Sa rëndësishme pra, megjithëse ti e theksove shumë që është të hapim zemrën ndaj Zotit në mënyrë që të lejojmë fuqinë transformuese të Jezusit në jetën tonë. Ne duhet të hapim zemrën, sepse Zoti në fakt i pëlqen. Një varg thuhet që çdo gjë Jezusi thotë çdo gjë që do të kërkoni, në emrin tim do t'u jepet çdo gjë që do të kërkoni me një zemër të pastër. Zotit i pëlqen zemra e pastër, ta hapësh zemrën përpara Zotit, do të thotë që të rrëfesh dhe ta lejosh Zotin të të shëroj, të të çliroj, të të drejtoj. Unë njoh besimtar që ndoshta kanë mbi 20 vite në besim dhe nuk ja kanë hapur zemrën plotësisht Zotit për t'i shëruar nga më dhimbjet e fëmijërisë dhe më pas këto probleme e kanë nxjerr kryet në një moment dhe kanë shkatruar marrëdhënien e tyre me Zotin. Prandaj ne duhet të hapim zemrën, është shumë e rëndësishme që ne të hapim zemrën Zotit, edhe për të folur kur dikush na ka lënduar, ne duhet të ecim në falje. Edhe kur te Mateu na thuhet dhe Zoti na urdhëron lutuni për armiqtë tuaj, bekoni ata që ju mallkojnë, lutuni për ata që ju përndjekin. Ne duhet ta marrim këtë fjalë, edhe duhet të sjellim paqe në zemrën tonë. Kjo është që të lejosh Zotit ta hapësh zemrën. Ta hapësh zemrën do të thotë që Zoti të merret me çdo gjë brenda vetes tënde. Nuk meriton falje dikush që të lëndon. E ndoshta dikush që të ka bërë vërtet keq dhe të ka sjell dëm në jetën tënde, në familjen tënde, nuk meriton faljen, por ja që Zoti thotë, meriton faljen. Por shërimin dhe procesin e mësimit do të ta jap Zoti në zemrën tënde. Zemra jote nga zemra jote duhet të rjedhin burimi ujit të gjallë. Dhe kjo është ajo që ne duhet të motivojmë. A është burimi ujit të gjallë që del prej nesh, apo del një zemër krenare, a del një zemër xheloze, apo del një zemër mosbindëse ndaj Zotit ton. Prandaj ne duhet, është shumë thelbësore që ne të hapim zemrat çdo mendim. Unë edhe kur jam e mërzitur, shkoj për para Zotit dhe i them, Zot, unë jam kaq shumë e lënduar me këtë person, ky nuk e meriton faljen, sepse ky po ecë në këtë lëndim dit pas dite. Zot, unë jam shumë e demoralizuar, sepse është duke më dekurajuar dit pas dite. E Zotit thot, beteja nuk të takon ty, beteja është e imja, thot Zotit. Dhe unë do të mësoj, të psalmi 32, vargu 8, thot, unë do të mësoj, unë do të këshiloj se si të ecësh në rrugët e tua dhe në shtigjet e jetës. Dhe atëherë Zoti do të na mësoj se si nga zemra jonë të dalin burimi ujit të gjallë. Si duhet të jetë një stil jete me Zotin? Pra si është një ditë lutje dhe adhurimi për ty? Për te ja ti momentit kur ne marrim vendime dhe hymë në dhomën e lutjes? Një ditë lutje dhe adhurimi është edhe një ditë kur ti nuk e ndjen në marrëdhënien me Zotin. Kur ti je, unë bajmon, për mbrapa
stuhis që kalova me enën, mundesh ndoshta 2 vite e pak sa të restauroja si ndjenjat e mia fizike, ndjenjat e mia shpirtërore, mendimet e mia. Ishte një furtun shumë e madhe me shumë dhimbje që ne kaluam në procesin e mrekullisë me enën. Por pas një viti, unë ndesha përsëri me një furtun tjetër të madhe dhe I them Zot, a ke më? Edhe ndjenjat e mia, unë isha e mbushur plot me dhimbje, plot me mos falje, ankth, stres dhe enel me mbesu zemra ime është gjatë gjithë kohës, non stop, duke dal jashtë krahërorit tim. Kaq shumë I madh ishte ankthi, por unë vendosa, duke kujtuar se çfarë Zoti më kishte bënë në jetën time, në familjen time, vendosa që të adhuroj Zotin. Mora një vendim dhe këtu dalim përsërit e pyetja e parë, guximi. Mora guximin dhe thash Zot, unë këta njerëz do t'i lë në duart e tua. Këtë padrejtësi do ta lë në duart e tua. Këtë dhimbje do ta lë në duart e tua. Zot, unë të falenderoj që ti je në mes të kësaj fortune. Ti më ke thënë nuk do të të lë, nuk do të të braktis. Zot, të falenderoj që unë jam e dashur, unë jam bija jote, akmarrja I përket Zotit jo mua. Dhe Zot, unë të falenderoj dhe sa herë në mendjen time mbushesha me ankthe, me stres. Me shumë dhimbje, atëherë thosha, Zot faleminderit që ti je me mua, unë nuk jam vetëm, unë nuk jam e refuzuar, por unë jam e pranuar, unë nuk jam e hedhur poshtë, por unë jam e dashur, unë jam një princeshë e Perëndisë, unë nuk jam një njeri që nuk falë, por unë jam një njeri që falë, Zot faleminderit që fjala jote vjen e gjallë, edhe merë një guximi, nuk doja ta shikoja Zotin me sy, si Asvjona, si person, Për mua doja të isha sa më larg Zotit, sepse më dukeshe sikur Zoti po më lejon të gjithë të gjëra. Edhe në një bisedë në kafe me një mikën time, më tha, Asvjona, mos keni bënë ndonjë mëkat, se jeni duke hasur betejë pas betejash. Edhe ishte si me të sjellë dhe thash Zot faleminderit që ti në fakt je gjatë gjithë kohës dashuri, inkurajim dhe bekim. Por ne zgjedhim të falenderojmë në mes të stuhisë, të dhimbjes. Perëndin ton. Ai thotë, unë nuk do të le, nuk do të praktis, unë do të mbaj në krahun e djathtë të drejtësisë time. Edhe kjo është adhurosh dhe të lutesh dhe në kohë të vështira. Po, në lidhje me këtë, më vjen ndërmend edhe një varg nga Bibla që thotë që ju do të keni mundime, merrni zemër, sepse unë do të jem me ju deri në fund të botës. Pra nuk na premtohet në Bibël se ne nuk do të kemi pengesa, edhe sfida, por që me Jezusin ne mund të kalojmë matan. Edhe dua të dal tek pyetja që si e ke parë ti këtë fort sa herë ke qenë prezencën e Zotit edhe je përballur me sfida situata ndryshme ose sa dakord je me shprehjen Ka muskuj palestre, po ka dhe muskuj besimi. A, është e vërtet. Ka muskuj besimi dhe tamam më pëlqen kjo gjë, sepse Zoti në gjithë të vite sfidash dhe sprovash më ka forcuar në muskujt e besimit. Asvjona, unë nga njëherë nuk e njoh veten time për shkak të këtyre muskujve të besimit, sepse ne dhe Bibla na paralajmëron, mirë ti o tokë kush të ka rënë. I ligu ka ardhur në tokë, do të kena mundime dhe sprova. Por Jezusi thot që unë ju kam lënë paqen, dhe jo paqen si e lebota. Po pse e thot këtë gjë? Sepse ai e di që ne do të kalojmë në sprova dhe sfida. Ai e di që ne do të kemi dhimbje dhe do të përballemi me zhgënjimin, do të përballemi edhe ndoshta me vdekjen, me humbjen e një të afërmit, do përballemi me sëmundjen, me pamundësinë e anës financiare, do të përballemi me njerëz që të tradhtojnë, do të përballemi ndoshta edhe me refuzimin, po njerëzit e afërm ndoshta që nuk të duan, do të përballesh me shumë gjëra. Dhe prandaj Jezusi na thot dhe na paralajmëron, por ai na thot, jini këmbgulës në lutje, në ka fuqi në Jezusin, unë mund të bëj gjithçka me anë të Krishtit që më forcon. Edhe duke mbajtur fjalën, ashtu si që I Zoti I tha Jozueut, ky libër I ligjit mos u ndav nga goja jote. Kështu ne ditë pas dite do të rrisim muskujt tan të besimit. Muskujt e besimit nuk rriten në kohë paqe. Muskujt e besimit do të rriten në kohë stuhie. Jezusi eci në stuhi. Dishepujt e tij ecën në stuhi. Bijt dhe heronjt e Biblës ecën në për stuhia. Por mu më ngushëllon fakti dhe më inkurajon fakti që populli Izraelit, kur doli nga toka e Egjiptit,
Zoti bëri mrekulli, hapi detin e kuq. Por më pas ata u hasën me një sfidë tjetër, në shkretë të tjerë nuk kishte ujë dhe Zoti bëri një mrekulli tjetër. Pastaj u hasën me një vështirësi tjetër të ushqyerit dhe Zoti përsëri i ushqeu me manën e ëngjëve. Kështu që le të mos trembemi nga stuhit. Bitë e Perëndis nuk kanë frikë nga stuhit. Bitë e Perëndis nuk kanë frikë nga furtunat apo kurthet që i ligu ngre, sepse ata e din, un jam me ty, beteja nuk është e jotja, beteja është e imja. Te Ezekieli 14:14 thot, mos ki frik, un Perëndia do të luftoj për ty dhe ti do të kesh paqe. Ne kemi fitore në Krishtin, në kryqin e Krishtit. Le të mos kemi frik kur përballemi që stuhit na vijnë njëra pas tjetrës. Kjo do të thot që ne kemi trazuar ujrat e të ligut. Bibla thot që Zoti shikon zemrën e njeriu dhe jo pamjen e jashtme. Sa e rëndësishme është të jemi sinqert përpara ti. Shpeshherë na ndodh, do mund të më ketë ndodhur dhe mua, nuk them se jo, që kemi shkuar tek Zoti sa për të bërë atë lutjen me protokoll, vetëm sa për të pasur një ndërgjegje të qetë që unë sot u luta e bëra pjesën time. Një ndër sfidat e mia dhe që mua më ka inkurajuar shumë është kur Samueli shkon edhe vajos Davidi. Samueli shikon një njeri të fortë, djalin e parë, por Zoti thot, unë nuk shikoj pamjen e, i njeri u shikon pamjen e jashme, por Zoti shikon zemrën, pa zemrën e Davidit. Çfarë patë zemra e Davidit? Pa besim. Ai pa besim që kur shkon të kullos të delet, ai kishte besim dhe nuk kishte frik ndaj luanve, nuk kishte frik ndaj arrive që sulmonin delet e ti, kopen e ti. Davidi ishte i vogël, ishte adolescent. Kështu që Zoti e pa besimin dhe sinceritetin zemrën e pastër të Davidit. Dhe Zoti të shef zemrën tonë të pastër. Por le të hymë, s'ka gjë, mu më ka ndodhur që shkoj në Zotin edhe në mëngjes me bë këtë ritualin që të shkosh në lutje. Por kur hy në prezencën e Zotit, i kam thënë Zot më falë. Ndryshon më skenari. Më falë, ndryshon e gjithë ideja sepse fryma, kur është prezenca e frymës, nuk të lenë. Kur hy në prezencën e dashurisë, ta dim që sa herë do të hymë në prezencën e atit, në fjallën e ti, ne do të hymë në prezencën e dashurisë, në prezencën e paqes. Mishi do të thotë, nuk e ko, mos shko tek ai që të zhgënjen. Ai nuk të dëgjon, nuk i dëgjon lutjet e tua, shisi të ka haruar, ai të ka braktisur, por në fakt, sa të hysh atje, sa të hapësh derëzën e dhomës, fytyra jote ndryshon, sepse ai është një atë gjithmonë që të pret në dashuri. Edhe unë ju inkurajoj, motra dhe vëllezër, edhe hape një zemrë, edhe kur zemra jote ka hidhëtir, hape që plagën ta mjekoj Zoti, edhe atë hidhëtir, edhe atë, në qofë se mund të quaj, në gjurë mjekësore, qelë të mbledhur në zemrë, apo në mendimet e tua. Hape në lutje, dhe ai do të shëroj, ai do të ngushëlloj, ai do ta pastroj, do t'i heq këtë rënj. Po, një armë e fortë në lutje është edhe adhurimi, kur ne shkojmë për të dedikuar një kohë vetëm për Zotin dhe jo për nevojat tona. Është e vërtet, ne kemi nevojë që të adhurojmë Perëndinë e gjallë. Por po të shohim lutjen e Jezusit që na mëson, ai thot në fillim falenderoni, adhuroni Perëndinë që ka krijuar tokën dhe qiellin, anën edhe diellin. Dhe ne duhet të adhurojmë një Perëndi që ka krijuar çdo gjë në mënyrë të mrekullueshme. Unë edhe ti, edhe të gjithë ne jemi krijuar në mënyrë të mrekullueshme sipas Psalmit 139. Ne jemi vepra arti dhe ne duhet ta falenderojmë Zotin për këtë gjë. Ne duhet të jemi adhurues ndaj oksigjenit që ne marrim, ndaj gjërave që na rrethojnë, sepse një Zot, ai vetëm foli dhe gjëja u bë. Ai vetëm hapi gojen dhe çdo gjë erdhi në ekzistencë. Ai vetëm tha një fjalë dhe çdo gjë mori frymë. Ne adhurojmë një Zot të mrekullueshëm. Edhe kur jemi në stuhi, ai është në mes të stuhis dhe ka fuqi. Por le të adhurojmë në këmbët e kryqit të Krishtit, ku është fitoria e gjithë jetës tonë si bijë të Perëndisë. Ne duhet që në çdo moment të jetës tonë, kudo që ti je, ndoshta në këto momente, nuk e di se çfarë ti ndodhesh, ti do të adhurosh bjerë në këmbët e kryqit të Krishtit, sepse atje do të marrësh fitoren e situatës të ndje. Jezusi e mori atë fitore në kryq, dhe ne duhet të adhurojmë për këtë dashuri dhe fitore të kryqit të Krishtit. Dhe një mesazh të fundit, Asvjona, për të mbyllur gjithë këtë bisedë së bashku për çdo grua, nën, vajzë që ka humbur fokusin, cili do të ishte? Motër e dashur,
Zoti, ty po të thëret në këto momente. Ktheuni, ktheuni dhe pendohuni. Braktisni gjërat e kësaj bote, kënaqësitë e kësaj bote dhe merre hapin, merre Biblën, hape fjalën e gjallë, fjalën transformuese, hyr në prezencën e ti dhe ai do të vi me gëzimin e ti, me paqen e ti që e ka premtuar në Biblë, është Zoti premtimit. Ai do të sjell shërim, restaurim, bekim në jetën tënde dhe jeta jote do të ketë kuptim edhe vlerë. Asvjona, shumë faleminderit, bekime për ty edhe për gjithë shërbesën që je duke bërë. Faleminderit Zotit, faleminderit edhe juve që naftoni për të ndarë këto mesazhe të mrekullueshme në Zotin për të prekur jetë të shumë edhe shumë grave dhe njerëzve që na dëgjojnë. Ku ky mesazh vjen dhe në familjet e tyre, kam shumë dëshmi që gratë më tregojnë në lidhje me këtë emisione që dëgjojnë këto. Faleminderit Jezuse, dhe ne këtë duam në fakt. Ky është qëllimi që ne të kemi ndikim tek ata që na ndjekin. Shumë faleminderit Asvjona, ndërkohë po e mbyll të intervistë duke cituar pikërisht disa vargje nga Bibla që thotë: "Ti më ke hetuar o Zotë dhe më nje. Ti e di kur ulem edhe kur ngrihem. Ti e kupton nga larg mendimin tim. Ti e shqyrton me kujdes ecjen time dhe pushimin tim. I një thellë të gjitha rrugët e mia, sepse edhe para se të jetë fjala mbi gojën time, ti o Zotë, dija të plotësisht." Rikthehemi pas pak në studio.